i kam 12 vajza, jetoj veç me bashortën, këtu krejt jenë jashtë, e jenë shku për jetë normal, për jetë matë mirë, se që kam e liptu. Unë jetoj me 200 euro pensionë. Sikur, ai që s'ka punu kur, sikur unë asuje se njëjtë. A ju mungoj një mija, a që ishtë na mungojve shëqër që bo liberalizim, konë kom nëjtë një mojtë, dhe të jem një ibe me mesa. Qka po të mbon ka që gjollë ty? Ka të gjollë? Vullneti. Vullneti për jetën. Vullneti për jetën. Qka të përqenë mos shumë ti njetën që deki? Njetën, dashnija. Dashnija? Dashnija normal, pa dashnija s'ka jetë. A ki fjole më bashkëshorten, apo dashni një gjëmë përgjësi? Ja, për dashni ato e në kalu mëte, po me bashkëshorte. Me shi ju jetë anë në pleshni. A ma mirë që tash në pleshni, apo? Ja, ja, sorry. Une, këm jetu e dy etapat jetës, dy periua. Edhe të pas luftës, edhe të mas luftës. Pash, mire në konë, do të para luftës, mira e në këto mas luftës, jetë a vazhdojnë. A më të regën, është për ty e mirë para luftës veç pëse e njoftu me bashkërët e tonde? Ja, ja, nuk do të qenë njoftu, po ka pos regull, sistemi ka qenë asesoj që ka pos regull, ka pos regullat e lujës. Mas po përzim politik, bë që ka duesh e u frimu abeti. A më të regën, që ka kujton mas shumë të ti? Që të belqen, dhe më thonë, ose që të kamit, ashtu kujtimi i bukur, prej që asoj kuhe. Zdi, s'muna me vequen në i rrasë shtu, se gjithë më në konë mirë. A një po tash, kalëzëm, në cilën vit je martu, për shamull? Martu e, je martu pak vëhen, po këmë ribëllë. Je martu e në 86. 86? Sa vit i ke posë kër e martu? E këmë posë 32 vjetë. Si s'ko ka komfort vonë. Ja, pa, vonë, ja, se... Jo, këtu të nashtë regulli, më martu ma herë, da vëtën? E që ata, tu ka do këtu, jashtë shumë? Më ka do këtë mua, po, apet këm rribal, i kam 22 vajza, jetoj veç me bashkëshorten, këtu krejt jenë jashtë. Kështu që... Se edhe djemët edhe vajzat jenë jashtë? Po, krejt jashtë. A i keni që kështu jashtë për një jetë matë mirë, apo kanë gjithë partner ose që? Jenë shku për jetë normal, për jetë matë mirë, se që kom e liptu. Me prisë une... Qa kom e lip këtu? Ja, jam vend temin. Une jetoj me 200 euro pension. Shtetis ma pagu në kontributin që kom kontribune për Kosovë. Nuk ma pagu në sojën, së më pagu kur gjë. Qatë, sikur, aj që s'ka përnu kur, sikur unë asu e se njëjtë. Me pension e zanë dhe njëjtë? Me pension, me njëjtë. E bashkëshortja a ka pension? A jo halë? Jo, jo, bashkëshortja jo, bëse është e re, nuse, ajo është nuse, nuse, jo, ajo është e re, ajo është 10 vjetë me re, se unë është 10 vjeqare, ajo është 10 vjeqare. Qyshe kaloni, a ka ndikim, a ka pas në herë ndikim për shamu kjo diferenca e moshës në isa? Pa, jo, jo, nuk ka pas. A pa i keni gjithë vetën e jeni doshtë? Nuk, nuk, jo, mëre me mësit qëfar dashtë një je. A, me mësit? Qërë, unë këmë jetu në Mitrovici. Këmë jetu e 35 vite. Atje këmë punu e atu. Nisi veç situata me holakot, kur të hëmë na edhe. Bobo këtë ju këtu. Unë këmë punu dhe në letën, këmë punu dhe që na qëtën... Krejtë. Si krejtë dhjenë. Kështu që... Kështu. Ani, a je i lumë tërë me... Me mësitin kështu, me befasin. Po, qyshë jam, mërë, qyshë se me luntën, këm kryu familje, jem bo 10 herë babgjësh. 10 herë? 10 herë babgjësh. Mashallah, fort mirë, këtë. Nipa, mesa. E kështu të ashtë jetani veç ti me bashkëshorten? Veç me bashkëshorten. A ju mungojnë mija, sende? A qyshë na mungojve shëqër që bo liberalizim. Ne, si, në shku dhe për para. Veç ju ka të ashtë me pritë puna vizës? Nga, për ambasada, përret paguj, refuzë, para një mojë dite, ne që para Ramazan, që jemë këmë nëjtë një mojë dite, jemë kënoqme një ibe me mesa. Jëmë këtu i para Ramazan, mas Ramazan ta përshkej edhe një gjero, e që është të jetë a vazhdojnë. Shumë mirë. A për në të regën cilë është mesajë që kështë doshme i thonë bashkëshorte së tonë dhe para kamerës? E kësha honë, tjetë është e luntën, sa ka thonë i lumit. Sa vjeqare jeni? 72 vjeqare. 72? Po.
Çdo ditë në mëngjes 5 km udhtoj, në kopë dhe vrapoj. Ushqimin e preferoj më shumë për perime, qysh kam pas qefën e kam jetu gjithmonë, kam jetu vetën. Qysh jetë ta jemi, pse kesh me thonë tete se bëllë e rego, ke? Okay? Jush, mirë, falim derit. Sa vjeqare jeni? 72 vjeqare. 72? Po. Wow, qysh parin me majtë vetën që ka të zoj, mëre? A vëm ka zënë që cili është qelësi me majtë vetën që ka të zoj? Po, të regoj, qysh e. A nja përna të regojnë para kamerës? A, ju po me ndoni? Po. A, po, boj aktivitete, merë në ma shumë me natyrë, që dhe mos kënina e ka mollet e bajgores, andej, ma andej gjdo dit në mëngjes 5 km udhtoj. Po, në kopë edhe vrapoj. Edhe vrapoj? Po, edhe vrapoj, se ta shmusha është pak e duhet pak me pas edhe kujdes. Ushqimin e ha me regull, ushqimin e preferoj më shumë për emperime. Qysh po arrin me mbajt që të... Jam e lumtur me familje, dhe me thonë me fmi. 5 fmi i kam, të gjithë i kam drejtu e i kam pënsu në drejtimin e vetë. Me e ti me kënd jetan? Unë jetaj me burë, edhe nusën e kam... Dhe me dy banisa ofër. Dy banisa ofër. Dhe u thënë, nuk jetan i bashkë, jetan i ndomës? Ndomës jetuim, po. A me ndonë që është ma mirë që kjo pjesa që jetan i ndomës, apo me pas jetu bashkë? Me gjithë atë unë jam... Kisha mujtë edhe ma mirë me jetu, se jam shumë e mirë për e, po kështu ma mirë është për e në që jetu imë domës. Pse po thu që është ma mirë për e me jetu domës? Po është ma mirë se tash këtu të rejat kanë qefë vetën, që shkëm pas qefën e kam jetu gjithmonë, kam jetu vetën, edhe këtu të shpër. Dhe më thonë që një vjehër e mirë kuptushme që jatin në rezve të qefët të sandët. A del shpesh me pikafe me rejna, ja plëtson qefët kështu? Po, qëshja. Dalë, mi plëtsojnë, ja plëtsojnë, gjithë shka është në regullë të reja janë. E kam rejnë e bukur, djallin e kam arkitekt, dhe me thonë, jam e lumë tërë me familje. A bendojnë që kjo pjesa e lumë turist, mbanë gjallë dhe të mbanë që të formë? Po, po. Se dhe në rinje kam kalu jetën mirë, me profesion kam qenë mësuse, njerit kam qenë arsimtare e kimis, së në korët më të vjetra, ma ndej kaluva mësuse për shkak lindjeve shpesht, a une shumë lindje, 6 lindje, Se se në sina 6000 një vajzë më ka vdek na shqiptare sidomos i dini këto tradita të kem pa djal. Po, pa djal zvan, do të më lind mi. Po katër vajza e kam gjalla dhe një djal. Një djal. Djalin e kam arkitekt. Ai se na shta s'ka nevojë të gjitha vajzën e madhe kam mësuesën në infrashër Prishtinë, dytën e kam arsimtare gjuhës angleze shqipe në infrashër këtu në Podujev. Vajzën e tretë gjykatëse, vajzën ma të vogli, në tina të cilën e përshën dërshë, jetën në Amerikë. E pas ke largë? Mërë mali për to? Po, sërë flas, e ajo më ka shkatru 10 vite. Veç që më ka shku largë, veç largë. Me profesion është kontabiliste, magjistër, jetën atje shumë mirë. Po ka familjen, punon profesoreshe, për këthejmë anglisht qip. Po, se një jetë perfekte. Po, falemderit. Perfekt, është kërkush, po shumë në vi, për në krasim që është jetë anë përgjithsi. Falemderit. A vëmë të regon, që ka me ndonë se na mungon njëve në Kosovë? Po, njëve në Kosovë na mungon pikësporin a duhet me këta të rritë, me pas me mujtë me i punësu e dikonë, se për nashkujnë jashtë, të rinia. Ti veç e pas ke një vajzë jashtë, e din që është po, e di që është me pas, po, e di. Familjar jashtë. E di. Po, veta ke mendu ndo njëherë më shku për shambull në vizitë e vajzë, ose ti qka? Kam qenë, unë e ma shumë atje. Atje jetoj ma shumë. Jetoj ma shumë atje. Ma shumë, se dhe... E bashurti? Bashurti, herë këtë herë atje. Edhe unë atje punoj me këta nxënësat e vogël, mësuse herë, me shqiptarë. Punoj atje në Manhattan, New York. Dhe më thënë e vazhdeni punën edhe atje ju? Po, edhe atje. Se kom dalë pension unë që 8 vite. A më kështu i që po vreni, ola, që keni qatë moshë. Bile ju përgëzoj, së shumë një që keni vajtë vite. Falimderit, edhe për jush. A më të regon, cilë është mesajë që kishe pas që mi u thonë fëmive tu edhe rejes? Mesajë që ju kisha thonë fëmive të mi edhe rejes, vetëm vazhdoni,
me këtë tempo, së kur që jeni, se dhe me thonë, shumë mirë janë, adhe në rrugë të mirë janë, edhe i kisha përshëndet. I kisha përshëndet, me një përshëndet, i dua dhe juve ju përshëndes. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për intervistën, falofshi mirë. Edhe juve ju përshëndes, e faleminderit. A ki kry pjesën e ecjes për sot, a do me ecë halo, kam ja, bromja diqka? E kom kryje 5 km në mëngjes, këtë dalim po dujeve. Kur është koja mirë, zakonisht tani ne në Kaçanull shkojmë, ma për para shkojshme me këtë parashutën në Kaçanull me të hizë, breqëshmë, gjithmonë kam qenë aktive. Wow, shumë interesant. Shumë falënderit që ndove këtu histori tjetës tonë dhe falënderit shumë. Edhe për ju, falënderit.